Komisioni i veprimtarive prodhuese ka miratuar kredim prej 64.6 milion euro nga Banka Evropiane për ndërtim dhe zhvillim për rritjen e qëndrueshmërisë klimatike në sektorin e bujqësisë. Gjatë diskutimeve në komision, u bë me dije se janë disa zona që do të përfitojnë nga investimet për ujitje e kulim, duke specifikuar se kriter për përzgjedhjen e tyre ka qenë të jenë zona me bujqësi intensive. Kjo kua lidhet me investimet në ujitje dhe në kulim. Të pretim zona me bujqësi intensive, pra të qenë këto para në sisteme aty ku bujqësia prodhon shumë. Është zona e Divjakës në Lushnje, ku ne do ndërhyjmë në vendin e kësaj kuaje. Është zona e Mursis në qarkun e Sarandës, ku dhe aty do ndërhyjmë. Ne do ndërhyjmë dhe në Seman dhe në Darzez, ku do implementojmë një sistem për instalimin e pompave moderne, efikase, të cilat do ndikojnë edhe me ujitjen edhe me kulimin. Paralelisht parashikohet mbështetje për laboratorët e autoritetit kombëtar të ushqimit dhe pikave të inspektimit kufitar. Për sa i përket projekteve që lidhen me laboratorët e AKU-s, nuk është një projekt konkret, pra do preke gjithë territorin e Republikës dhe është një skemë që shkon për konsumatorin. Sektori bujqësisë është ndër më të prekurit nga ndryshimet klimatike, duke sjell dëme të mëdha për fermerët, ndërkohë që ekspertët kanë kërkuar mbështetje më të madhe nga institucionet shtetërore me qëllim përshtatjen dhe zbutjen e efekteve negative.